Kjo ngjarje nuk mund të zhvendoset nga konteksti, pra nuk kemi të bëjmë me një ngjarje të kërnikës së zezë, nëse mund ta them kështu. Është një ngjarje që është zhvilluar në një kontekst të caktuar dhe ka njohur përshkallëzim. Një përshkallëzim që në fakt është paralajmëruar nga shumë aktor, politik, analist të njohur, njerëz që janë të përfshirë drejt për së drejti, qoftë në dialogun mes Serbisë dhe Kosovës, qoftë ndikës të rajonit, dhe ka një kontekst, dhe ky kontekst e ka epiqendrën në Serbi. Që pas në shkrimit të marrëveshjes së Bruxellit, që është marrëveshja e madhe, që u arrit mes Kosovës dhe Serbisë në vitin 2013, dialogu mes dy vendeve ka ndalur. Dhe jo vetëm ka ndalur, por ka bërë hapa pas, dhe këto hapa kanë qenë gjithmonë e më të rrezikshëm. Ajo çfarë ka bërë presidenti Vučić, ndërkohë që bashkësia ndërkombëtare i ofroi mundësinë që përmes karrotave ose përmes shpërblimeve për Serbinë, përmes shpërblimeve për pushtetin e tij personal, për forcimin e pushtetit të Vučić, sepse sot ai është njeriu që ka kontrollin e gjitha pushteteve në Serbi, Serbia bashkë me presidentin Vučić të mund të linin pas tezat nacionaliste dhe të ndërtonin një tjetër dinamik të brëndshme që shikonte drejt antarësimit në bashkimin Europian. Çfarë ka bërë gjatë sa kohë presidenti Vučić? Ai ka mbjell gradualisht, ose ka rimbjell edhe njëherë, farën e nacionalizmit. Këtë e ka bërë gradualisht. Tani ne jemi në një kulm të ri, të në një farë mënyre mobilizimit të botës serbe që presidenti Vučić po tenton të athrasë në luft në rajonin tonë. Ai po ta vinë rreth, po përdor të njëjtën ka disa kohë, u bë më shumë se një vit që po përdor të njëjtën narrativ si Putin në Ukrainë, të njëjtën narrativ po e përdor Vučić për Kosovën. Ai po përpiqet të viktimizojë serbët e Kosovës, dhe thot që ata janë viktima të terrorit që po ushtrojnë institucionet e Kosovës, veçanërisht kryeministri Kurti, ndërkohë që kjo është një narrativ e rreme, e gënjeshtër, një mashtrim i madh, por që ata përpiqen që ta shesin për qoftë për popullsinë e tyre, sepse thash duke qenë se Vučić kontrollon të gjitha pushtetet, përfshirë edhe mediat, e ka shumë të lehtë ta shumëzoj edhe ta përhap masivisht çdo lloj fabule, qoftë kjo edhe gënjeshtër. Dhe në të njëjtën kohë, duke bërë gjithë këtë, ai është përpjekur që të minojë në mënyrë diplomatike dhe taktike dhe dialogun me Kosovën. Shumë e drejta analiza, me gjithatë, unë duhet të mbetem edhe pak tek ajo që ka ndodhur ditën e diel, sepse është shumë e rëndë. Ka pasur një deklaratë sot të ministrit Zveçla, sepse duhet që të kuptojmë se cili ka qenë plani, cili ka qenë synimi i këtij grupi terrorist për ditën e diel në Kosovë. Ministri Zveçla tha se është parandaluar një skenar i rëndë që po përgatiste autonominë, pra synoi që grupi të zbriste në jug deri në lumin Ibër. Prandaj thash që kjo nuk është një ngjarje izoluar, nuk kemi të bëjmë me një grup të vogël të disa personave. Ky është një sulm i organizuar, i cili ndoshta nuk e kishte piksynimin për të dalë në dritë ditën e diel, sikur se ndodhi. Kam përshtypjen që ky plan u ka për para kohë dhe ju doj që planin në dorë, të gjithë autorëve dhe bashkë pismarësve në të mos plan. Para kohë, mos ishte pak i vonuar ndërhyre e forcave të policisë, nuk ishte asë një reagim nga shërbimet inteligentet, qoftë të Kosovës, qoftë të partnerve ndërkombëtarë që patrullojnë aty. Nuk ka pasur informacione, shikon, ne kemi patur deklaratë publike të kryetarës Komisionit Politikës Jashtme të Parlamentit Anglez. Po, e cila tha që në kisha në manastire, ajo jo më kot, tha, dhe ajo është një person publik dhe politik, e cila ka informacione dhe të klasifikuara, pra nuk shkon me hamendësime ose dyshime mediatike, por ka informacione, dhe jo më kot, tha, që... Deputetja Kërns. Po, Alisha Kërns. Pra, ajo tha që shfrytëzohen manastiret si depo armatimi, tekstualisht. Exact. Dhe manastiret në teritorin brenda Kosovës.
se si bëhet lëvizja e armatimeve, ju e dini që në veri, në 4 komune, paktën për cilat po flasim, kjo ka qenë një zonë që nuk ka qenë në administrimin ose kontrolin të plot të autoriteteve të Kosovës, deri vonë. Në momentin kur policia e Kosovës është futur dhe ushtron autoritetin e saj, kemi parë disa aksione madje të kryeministit Kurti dhe të policisë për vendosur shtetin ligjor për të vënë përpara trafikantë, të ata që merren me krim të organizuar e kështu me radhë, pra janë bërë disa operacione policore atje, por pjesën kufitare ne dinë që e ka detyrim sipas marrëveshjes së Kumanovës që ta ruaj KFOR-i, pra trupat e NATO-s. Një detyrim i kryer jo si duhet në këtë rast, duke ajo është një vijë shumë e gjatë kufitare, edhe është e vështirë, edhe fizikisht për të kryer, megjithatë thash mendoj që informacionet janë aty dhe edhe policia e Kosovës dhe autoritetet e Kosovës kanë patur bashkëpunim dhe me autoritetet e KFOR-it dhe me institucionet të tjera agjensisë zbatuese dhe kanë ndërhyrë në kohë duke i paraprirë një skenari edhe më të rëndë. Pra, ideja që këtu do të përfshihen jo thjesht personat, ushtarakët e trajnuar në Siçipam, por do të përfshihen edhe popullsia civile, ky skenar u frenua. Ne nuk kemi parë, pra, deri më sot, asnjë nga qytetarët e... Dhe kjo është merite policisë së Kosovës mbi të gjithë.